Janë strukture re politike, por në objektin e qeverisë kanë sjell edhe një risi. Shumica e kabinetit qeveritar kanë emra shqiptar. Agimi do të udhëheq me punët e brendshme, Albulena drejtësin, Arbeni shëndetsin, Besiani bujqësin, Besniku financat, Blerimi integrimet europiane, Glauku diplomacin, Lumiri infrastrukturën, Evlora kulturën. Profesori universitar Bardh Rugova tregon domethënien dhe kohën kur ishte në trend pagëzimi fëmijëve me këta emra. Por e reflekton ideologjinë e prindërve të cilët i kanë vënë ato emra dhe po llogaris kryesisht pjesa më e madhe janë të lindur në vitet 70-80. Arben është prapë Arben, është një prej varianteve të Arben, është shumë i lidhur me identitetin shqiptar. Një pjesë e tyre kanë prej ardhjes shqiptare, ka emër si Glauk, që është emër njeriu i lirë. Prindërit kishin edhe një qëllim më madhor, kur i pagëzonin fëmijët e tyre me këta emra. Emrat shqip fëmijëve të vetë që të shprehim identitetin tonë, sidomos në një periudhë kur shprehja e atij identiteti ka qenë pak më e cenuar. Po flasim në ish Jugosllavi. Edhe emri i kryeministrit Albin Kurti lidhet ngushtë me prejardhjen shqiptare. Sido është prej Alb dhe është shumë lidhet me gjithçka që përbën emrin Alban shqiptar. Pjesa e vogël e kabinetit të Kurtit kanë emra religjioz dhe të tri feve: musliman, katolike, ortodoks.